Mirë kemi ardhur në pjesën e fundit e emisionit, jemi duke folur pikërisht për qendrat rezidenciale dhe trajtimin e fëmijëve në këto qendra, por duke zgjeruar më tepër bisedën. Dhe në fund të pjesës dytë, Jorida Rustemi e mbylli pikërisht me atë çfarë do bëhet tani, sepse jemi duke folur për, ku diun, që këto qendra rezidenciale nuk funksionojnë dhe nuk, domethënë, janë është komplet jashtë kohës, janë mbyllur që në fund viteve 70, tha Altin Azizaj pak më parë. Por ndërkohë ne i kemi akoma, na sjellin këto problematika që na sjellin, nuk funksionon ende kujdestaria, shërbimi kujdestarisë në familje. Ende nuk është ndërtuar si strukturë plot, sepse ideja e kujdestarisë është në gjykimin tim, po mund të jem edhe shumë e përfshirë dhe mund ta kem jo shumë sakt, është i vetmi shërbim që vetëm politika nuk hyn fare. Sepse është një shërbim që ndërtohet të gjithë nga komuniteti. Do me thënë, shoqëria civile, komuniteti, njerëzit, ata që mund të ndimojnë, janë ata që nuk ka nevoj se kush është drejtore e shërbimit social, kush është ministri. Më falë, Sulstarova, okay. kjo nuk është qështje vetëm sensibilizimi i opinionit. Është shumë e rëndësishme. Jemi qartë. Është e rëndësishme. Kujtova në pjesën e dytë emisionit që para 6 vjetësh, apo diçka më tepër. Ne jemi marr pikërisht me këto që në atë kohë ishte si ide, u bë projekt ligji dhe ishte projekti pilot që do të bëj. Para 6 vjetësh. Jemi marr me këtë histori. Jemi marr në studio me këtë histori, them. Pastaj se ku kanë ecur gjërat? Është tjetër histori. Ajo çfarë po them është që në këto 6 vjet nuk është se ka lëvizur ndonjë gjë e madhe për hir të vërtetës, pavarësisht se u dhan disa shifra me 107 fëmijë edhe nuk e di se çfarë më mbrapa. Gjërat kanë lëvizur, nuk kanë lëvizur asa ne do të domosdoshmë. A ka një afat në qoftë se këto qendra rezidenciale nuk duhet ekzistojnë? Atëre, ka një afat kur këto do të mbyllen në mënyrë që disa organizma apo disa persona konkret, disa persona përgjegjës të vijen në një presion që të fillojnë dhe të vënë funksionim këtë sistemin tjetër. Këtë japë përgjigje të thjesht ndjes, Nila, këtë shumë ndjes. Qendrat rezidenciale nuk mund të mbyllen, pra që sa nuk u ka një sistem alternativ të ngritur. Dhe pa u ngritur sistemi alternativ, kujdes alternative të fëmijëve. Ajo që po them unë është, ka një, vendoset një afat, për 5 vjet qendrat duhen mbyllur. Dhe brenda paralelisht në përgatitjen për të mbyllur këto qendra, në këto 5 vjet ngrihet sistemi. Nuk ngrihet ky rrjet. Duhet të ecin paralelisht të dyja pushtetet, po e quaj kështu. Ajo që përcakton si standard pushteti qendror me atë që ngren në kushtet reale pushteti lokal, do të thotë, ne gjithë duam që atyre institucionet të ia vëmë kyçin mundësisht që sot. Dhe nuk e kam fjalën vetëm tek arsye mangësirave në cilësinë e shërbimit që kanë qendrat sot. Por mbi të gjitha, në faktin që nuk është në interesin më të mirë të fëmijëve që të jetojnë në qendër rezidenciale, sepse qendra rezidenciale në thelb i shmang nga modeli i familjes. Po pra, dakord? Me këtë ramë dakord. Që në qoftë se ne i vëmë kyçim gjithë qendrave sot, si do të zgjidhim situatën e fëmijëve, të cilët janë të abuzuar nga prindrit e tyre, që janë viktimë e dhunës në familje, që janë viktime abuzimit e neglizhimit, që janë viktime ndarjes së prindërve që martohen edhe krijojnë jetët e tyre, apo të prindërve që përfundojnë në burg dhe fëmia ngelet asgjëkundit. Futemi në një rreth vicioz tani, sepse kaluam 6 vjet, do kalojmë edhe 6 vjet, do themi që prapë si jemi gati. Domethënë, harxojmë para për të mbajtur këto qendra rezidenciale, por të cilat prapë nuk na japin shërbimin që duhet për ta fëmijë. Duhet ecet paralelisht. Këtej duke mëshuar standardeve të qendrave të përkujdesit, jo më kot u bë një takim i ministrit me kryetarët e bashkive, pak më parë, po është e pamjaftueshme kjo gjë. Këtë i mëshojmë përmirësimit cilësisë së shërbimeve në qendra, nga ana tjetër i mëshojmë krijimit të kuadrit ligjor, që është i domosdoshëm, nga një anë për të përforcuar masat që kur kemi raste abuzime, e para ti parandalojmë, e dyta të ndëshkojmë më fort që mos përsëriten, dhe nga ana tjetër krijojmë atë kuadrin ligjor që duhet për të ngritur shërbime komunitare, kuadër që nuk e kemi të plotë sot. Por kjo kuadri ligjor është i pamjaftueshëm në sensin që dhe kur ti e merraton ligjin, ty të duhet që njësia vendore atë ligj filloj ta zbatoj, duke ngritur mekanizma konkret. Ka dhe një alternativë, ndoshta se për midis institucionit dhe familjes kujdestare, ka dhe format të tjera alternative, për shkak se ç'është fshati SOS, që janë
si thua shtëpi familje, ku një nën që është me pages, pra është një kujdestare, kujdeset për disa fëmijë në mënyrë të vazhdueshme, dhe janë dy ose tre, zakonisht janë gra, janë femra që kujdesen për zonja që kujdesen për një numër të vogël fëmijësh në shtëpi që në modelin e fshatit sos janë të gjitha bashk, po në modelet të vendeve të tjera ne kemi parë të bashkë me Etlevën, janë shtëpi që një shtëpi në një lagje, një shtëpi në një lagje tjetër, pra të integruara në komunitet. Edhe kjo sigurisht që kërkon një transformim, por për mua të paktën personalisht e shoh më të realizueshme si një objektiv për politikat tona dhe ndoshta Etleva mund të flasë më mirë, po ka një plan për deinstitucionalizimin ku hapi i parë do të jetë transformimi i institucioneve dhe disa prej tyre në fakt kanë bërë këtë hap përpara. Për shembull, Zyber Halulli në Tiranë nuk ka më nga ato dhomat e mëdha që flenë fëmijët në shtretër. Janë apartamente ku fëmijët jetojnë pikërisht në shtëpi familje me të njëjtët kujdestar, me një numër të vogël fëmijësh 6 deri në 8, pra si thua shkruan atë mini ambientin e tyre familjar dhe kjo është shumë më e shëndetshme sesa një institucion ku janë shumë fëmijë dhe ti humbet atë situash personalitetin dhe identitetin tënd. Ka dëgjuar që më shkruan me Zyber Hallullin kur e kam parë, më fal Besion, është që ka qenë një përpjekje për t'i kthyer në kaza familje, me që kshu kanë marrë emrin popullor, po në shtëpi familje, ndërkohë që janë po të njëjtat, thjesht të rregulluara disi më ndryshe, sepse aktivitetet e përbashkëta janë po një lloj, ndërkohë që ka problematika të tjera të natyrës, le të themi dollapet janë pamjaftueshme. Pyeta një dy fëmijë atje, lutem trego ku e ke krevatin. Ti edhe me kënaqësi, okay. Po dollapin në fakt është, hajde shkëm ke dhoma tjetër dhe ta tregoj sepse i kam gjërat këtu. Pa çelës, pa dryn, domethënë ato standardet që janë për të krijuar dhe privatësinë e fëmijës. Ne kemi çelës dhe dryn, tani se kjo është. Kushta, jo, po duhet kesh, jo, kushta. S'kam pasur ndonjëherë çelës dhe dryn. Në momentin që ti në fakt nuk e ke tamam shtëpi familje, po e ke një diçka tjetër që ti po përpiqesh ta konvertosh në një shtëpi familje, ndërkohë që ke një staf të ndryshuar dhe akoma të pa kristalizuar në lidhje me ku janë dosjet e fëmijëve, dosjet sociale të fëmijëve ku janë. Tani në këtë duhet të tepërt. Unë e di shumë mirë se të paktën atë institucion që menaxhon shërbime sociale e ndjeki muaj për muaj. Dakor? Dhe nuk është fare vërtet që stafi nuk di ku janë dosjet e fëmijëve. Toni? Po. E them dhe ato dosjet e fëmijëve, raportet e avokatit popull kanë ardhur sistematikisht, edhe 2014-s, edhe 2015-s, edhe këto të 2016-s dhe besoj shërbimi social është i vetmi institucion ndoshta që gjithçka që ka shkruar avokati popullit i ka kthyer përgjigje brenda të gjitha afateve ligjore. Dhe konstatimet tuaja janë si konstatimet tona. Shiko, më fal, nuk po flas kur ka vajtur stafi im edhe po përcjell fjalë, po flas kur kam qenë te Zyber Hallulli, jo vetëm që punohet me programe specifike nga stafi, më falni pak, më që morët fjalën. Me programe specifike nga stafi, por s'ka pse bëjmë duhet. Më fal, ne punojmë duhet. Un po them çfarë kam parë me sytë e mi. Te Zyber Hallulli ka organizata të cilat jo qeveritare, është ndoshta institucioni më i hapur, ka shi organizatave dhe punohet me plane individuale, sidomos për grupmoshën e fëmijëve 16 deri në 18 me programe specifike që do një qendër rezidenciale po thua funksionon. Ju krijoj shanset që ata të punsohen nesër, sepse ne kemi problemin tjetër me këto institucione, që fëmia kur qëndron deri në moshën 18 vjeçare për 5 apo 6 vjet në institucion, shkëput gjithë lidhjen me familjen biologjike dhe rrethin familjar, kur del në moshën 18 vjeçare nga institucioni, gjendet përballë një bote dhe nuk ka kjo është një histori akoma më e dhimbshme që vjen më mbrapa. Dhe po në përputhje me standardet, është detyra e stafit, i kam standardet me vete, është detyra e stafit që t'i përgatisi fëmijët edhe për largimin nga qendra, sikurse është detyra e stafit edhe kur fëmia kthehet në familjen biologjike, stafi të vazhdojë të ruaj kontaktet me familjen biologjike, pavarësisht që është detyrë e njësisë mbrojtjes së fëmijëve. Pra, e thashë mosto, më fal, jo, e thashë mos themi që çdo gjë në këto institucione është e zezë, se nuk është kështu. Mundem rasti pa diskutim që është i rëndë, është drejtim i sistemit, po jo tani themi që gjitha zonj. Gëzojmë të drejtën edhe si persona të cilët e kanë hapur në fakt të diskutim të madh edhe që ju kanë bërë zë dhe ju kanë ndihmuar në fakt. Diskutimi ka qenë i hapur gjatë gjithë kohës. Edhe ju kanë ndihmuar edhe hapur nga shërbimi social gjatë gjithë kohës, sepse nuk kemi folur për deinstitucionalizimin. E keni bërë? Sot. E keni bërë detyrën? Po, e kemi bërë detyrën. Okej, shumë mirë. Atëherë,
pjesa e vlerësimit ton për punën tuaj ju e dini se si është gjithsesi. Ajo çfarë po them është që edhe në qendra të tilla rezidenciale, të cilat janë më në bashkë të vendit, praktikisht përballë ambasadës amerikane në mes të Tiranës dhe ku të gjithë personat VIP-a kur duan edhe pak publicitet përveç atyre tjerëve që e bëjnë se kanë për zëmër, shkojnë pikërisht atje. Po flasim për një qendër të tillë. Kjo qendër ndonse ka marrë restaurim, janë bërë ca lëre, janë bërë ca izolime, gjithsesi ka nevojë për dorë akoma më shumë, është përshtatur si logjik në këtë modelin shtëpi familje që në fakt duket që kërcet, sepse nuk është i atill, është thjesht një përshtatje, një ngrehinë të vjetër për të bërë një ngrehinë e re, e cila në konceptin strukturor dhe në konceptin e mentalitetit nuk është ndërtuar si atill. Nga ana tjetër, si institucion, si jurist, si psikologe, pa tjetër që nuk jemi për institucionalizim të personave, por ama jemi për më të mirën që mund të garantohet. Shteti shqiptar e kemi të tërë dhe qartë që është një shtet i cili për një sër arsyesh ka probleme. Dhe ka probleme edhe në shërbimet që ofron në ato shërbimet shtetërore, ka probleme edhe në monitorimin e gjithë gjërave që duhet monitoroj, ka probleme korrupsioni, ka probleme në sistemin gjyqësor, ka probleme gjithandej, diskutohen gjithandej, nuk do t'i futem këtij diskutimi, por në momentin që nuk kemi diçka tjetër alternative të garantuar të cilën ne kontrollojmë, çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Do t'i lëmë që të funksionojnë apo do të thjesht do përpiqemi që t'ia çojmë atyre familjeve të cilat në fakt në disa raste janë duke dëmtuar fëmijën e tyre. Me këtë vëmendjen që mund të kenë qoftë edhe një herë në vit për të vajtur për të parë fëmijën, më korrigjoni nëse jam gabim, ata i heqin fëmijës së tyre të drejtën për të birësuar. Imagjinoni deri në këtë pikë. Ndërkohë që mund të shkojë e ëma në gjendje sikur se kanë qenë raste të dehur në mes të natës së shoqëruar nga prezencë mashkullore apo femërore apo çfarë do që të jetë, në pikërisht këto qendra të cilat nuk e kanë rojen natën, për arsye të cilat ngelen për t'u shpjeguar gjithsesi, po që lidhen me kryesisht financiare, bëjnë terror për të parë fëmijën natë orën X. Dhe janë këto lloj prindrish ke të cilët ne duam të kthejmë fëmijën, apo janë prindër të cilët nuk i kontrollojmë dot. Me kolegen tim është shumë të mirë për cilën kam respekt. Anilën, po e bënim edhe këtë diskutim pak më para. Këto familjet kujdestare, cila do të janë? Si do t'i garantojmë neve kush ka për t'i parë, kush ka për t'i kontrolluar, kush ka për t'i përcaktuar? Më fal, vetëm një sekondë, Anil. Tham që është detyrë brenda e strukturave, brenda bashkisë që të identifikojnë se cilat janë familjet e mundshme kujdestare. Kush janë këta persona që do të bëjnë këtë lloj vlerësimi? Çfarë okay. mundësira specialistët që kanë bashkia? Pra, ka disa mundësira, ka disa procese për cilat kalon. Më lë të ndërtoj pyetjet që të kthesh përgjigjet, po ta them. Ka disa procese specializuar janë. Çfarë mundësish konkrete kanë për të monitoruar situatën para, përgjatë dhe ndoshta për të parë mundësinë që këta fëmijë nesër pas nesër të shkojnë edhe fëmijë të tjerë në botë njëjtë atë familje. Ky është një proces i nisur dhe i mirë menduar, në bashkëpunim edhe me organizatën Bethany, me cilën Bashkëqytet Tiranës po e piloton. Patjetër që kur nisim një rrugë dhe një proces i tillë, i cili është një shërbim alternativ dhe në një farë mënyrë zgjidh gjithë problemin e qendrave rezidenciale. Nuk e dim këtë. Në një farë mënyrë, kjo shikohet si ka studime, të cilat tregojnë që shërbimet alternative, në të cilat ka një strukturë familjare, ku ka atashim, lidhje, marrëdhënie, janë struktura më të shëndetshme se qendra rezidenciale me një kujdestar të përbashkët, me marrëdhënie të papërcaktuara dhe me dollape pa kyçe. Që do të thotë, ka studime të fushës psikologjike që ne e njohim shumë mirë, cilat tregojnë që strukturat familjare janë më pozitive. A ke të drejtë? Ky proces duhet mirëmenduar, duhet përcaktuar, duhet instrumentalizuar, pra duhet strukturat ekspertësh të cilët të vlerësojnë, të identifikojnë, të vlerësojnë, të monitorojnë, të mbajnë lidhje me organizatën pilotuese për të përcaktuar grupin e familjeve, për të kaluar filtrat e duhur që ka të bëjë me përshtatshmërinë, me situatën social-ekonomike, me mundësinë e familjes për të mbajtur këta fëmijë, për të edukuar këta fëmijë, për të ofruar këtyre fëmijëve një strukturë familjare më të mirë nga ajo ku shkëputen, një strukturë familjare më të përshtatshme për edukimin, arsimimin edhe funksionimin e tyre në komunitet dhe më pas monitorimin. Sultarova. Një, fakti që kemi bërë se do ta thosh që parë, një emision para 4 viteve, 6 viteve nuk mjafton. Domethënë përvoja e këtij 9 mujori që më është dashur të shkojë në shumë institucione dhe të flasë për auditore,
të gjithë thonë, ne nuk kemi idenë që ekziston ky shërbim. Do të thotë që sensibilizimi me disa emisione nuk mjafton, sepse ka nevojë për më shumë. Nuk po them gjë, vetëm që e kuptoj. Për të sqaruar që ishte që kemi bërë një emision. Nëse e keni lënë të gjithë përgjegjësinë tek emisioni, pastaj është. Jo, nuk thash që është përgjegjësi, thash vetëm që sensibilizimi duhet të vazhdojë. Kërkohet më shumë, vetëm kaq thash, domethënë një emision dikur nuk ka vrarë aq vesh sa duhet. Do të thotë që deri tani shumë familje kujdestare janë afruar mbasi e kanë dëgjuar sepse nuk e kanë ditur. Si bëhet kjo gjë? Sigurisht nuk është çdo kush, edhe këtu që thotë unë dua të bëhem familje kujdestare. Vjen e para me është ose s'është pronari një shtëpie, sa sipërfaqe metra shkatror ka. Nëse është e ka të me qira, atëherë sill kontratën e qiras dhe sa vite e ka këtë në qira. Sa njerëz jetojnë atë familje? Sa nga ata janë të punësuar, cila është mosha e tyre, cili është statusi i tyre mendor dhe këtë kërkohet një check-up, qoftë nga psikiatri, qoftë dhe nga psikologët që punojnë aty. Kërkohet një check-up mjekësor për çdo lloj sëmundje të mundshme infektive, mbasi skanohet në terma të dokumentacionit, sigurisht dhe të jetë i pastër penalisht. Dhe sigurisht që individet moshët preferohet mosha 25 deri në 65 vjeç, preferenca do jenë për individet diku rreth 40-50 vjeç, janë ata që kanë rritur fëmijët e tyre dhe fëmijët e tyre mund të jenë student ose kanë vazhduar jetën. Ka edhe një vlerësim të komuniteti. Çfarë thot komuniteti për familjen, cila ka qenë historikë? Kjo është dosje. Dosja e komunitetit gjithashtu. Mbasi bëhet kjo dosje, me këtë familje punohet gati për një muaj ose një muaj e gjysmë trajnime intensive nga stafi. Do të thotë, në këto trajnime që janë kryesisht kokë më kokë me çiftin që do e marrë në kujdestari, është sigurisht ka një probabilitet, po është i ulët për të mos kuptuar. Ka një probabilitet, po sigurisht është i ulur, se nuk është njëri që unë nuk e njoh fare. Është njëri që përmes trajnimeve që janë shumë intensive, shumë gjata dhe nuk bëhet nga njëri, po bëhet nga një stafi prej 5-6 vetash, mund të na shpëtojë që mund të jetë pedofil? Mundet. Probabiliteti është shumë i ulët. Pastaj, megjithë dosje shumë madhe i shkon gjykatës. Kush e monitoron procesin? Ky projekt që ne kemi për fëmijët e vegjël në fakt, sepse qëllimi është që mos shkojnë fare në institucion. Ky projekt ne kemi llogaritur një herë në javë vizitë në shtëpi. Okay. Ekspertët që dinë të merë të kuptojnë zhvillimin e fëmijës, të foshnjës në këtë rast, do dinë të kuptojnë nëse është fëmija i lumtur se jo i lumtur. Shtimi në peshë, zgjatimi, vokalizmat që ka, sa të shpeshta i ka. Një instrumenta që po, ne i kemi. Se po duket sikur këto bëhen vetëm për foshnja, po në fakt. Sepse ky projekt pilot është për foshnjat. Është për foshnjat. Ky projekt pilot është për foshnjat. Mekanizmi transferohet. Mekanizmi është i njëjtë, por ky projekt është për foshnjat. Për foshnjat. A ka protokolle vëzhgimi? Çfarë se më the që domthonë njerëzit nuk e kanë ditur, por kur e kanë marrë vesh kanë filluar të interesohen edhe të tjerë. Dhe natyrisht, cili është motivi që këta vinë për të pse ofrohen këta për të bërë një familje kujdestare? Nga më të ndryshmet kanë. Nga më të ndryshmet kanë, megjithatë besimi fetar, domethënë vi shumë nga ata nga kisha dhe në Amerikë për shembull, kështu ka iniciuar si shërbim. Kryesisht njerëz që besojnë në Zot. Janë ata që janë ofruar. Mekanizmi financiar është i rëndësishëm brenda kësaj? Jo, domosdoshmërisht, deri tani. Nga vlerësimet që janë bërë të paktën në disa vende anglosaksone, si në Amerikë dhe në Britani, luan rol qendror dhe po merr një rol më qendror, me thënë të drejtën, edhe vlerësimi financiar. Aty ndihma sigurisht që është shumë e lartë krahasuar me atë tonë. Në vende si Shqipëria, për të folur realitetin, ku shoqëria, natyrisht ne folëm çfarë për një lloj solidariteti familjar, apo qoftë edhe pak më gjërë, një lloj solidariteti fisnor, por nuk shquhemi shumë për një solidaritet të shoqërisë, të individëve me njëri tjetrin. Nuk shquhemi. Shemi mjaftueshëm të informuar ndoshta për të shquar pastaj tek kjo pjesë. Në një vend si Shqipëria, a do të bëjmë mekanizmi financiar, do të ishte një stimul qendror që do ishte, patjetër do ishte. Ndërkohë ky 90.000 lekësh është i mjaftueshëm, se ka që është. Ndërkohë që sa kushton një fëmijë në një qendër rezidenciale? Është plus 250.000 në vit të vjetra. Pra, 90.000 në muaj është pagesë konstante për çdo fëmijë dhe vendosur në familje kujdestare. Sepse nuk po flasim për projektin aktual për cilin unë e di që Bethania ka bërë punë shumë mirë.
vazhdoj ta bëj. Po le ta nisim njerë me këtë projektin. Jo, jo, pastaj, po sepse, ka bashkëpunimin ato gjëra që ti mund të garantosh përmes këtij projekti me donacionet huaja, ai garanton dot më pas shtetin shqiptar? Shteti nuk mund të lihet vetëm në gjithë të proces. Dakor, dakor. Shteti por, ka një aktë vetë profesor. Jo, Lida, lutem, po dalim në ca pyetje. Ndërkohë që pilotohet dhe strukturat lokale janë më gati për ta. Në një farë pike të diskutimit kemi qendra rezidenciale versus kujdestaris në familje. Pa. Sa harxhohet për një fëmijë? Sa harxhon shteti në një qendër rezidenciale? Sa i shkon një fëmijë? Si kosto? Si kosto, mujore. Një fëmijë. Mesatarisht. Nëse nuk jam e gabuar, diku te 600-700 mijë lekë të vjetra në muaj. Ushtimi me shërbime rezidenciale është 300 lekë të vjetra për fëmijët në 6 vjeç. Por 300 të reja. 300 lekë menuja ditore. Fëmijët nën 6 vjeç. Bëni llogaritë. Por ndërkohë, dhe bëni ju lutem llogaritë se sa ka për të vajtur gjithë ky proces i vlerësimit, të cilin përmendi Anila, shpara nëse do bëhet nga menyja ushqimore, përgatitet nga mjekët brenda dhe bëhet në mënyrë të tillë që të adresoj nevojat ushqimore të fëmijëve. Unë nuk besoj që në qendra për kujdese ka fëmijë të keq ushqyer. Ndërkohë, kostoja e qëndrimit në institucion është jetë e lartë, sepse hyn të gjitha llojet e kostove, që nga pagat e investimet e infrastrukturat e gjitha. Tani, jo 700 mijë lekë të vjetra, por të themi 400 mijë lekë të vjetra, sigur t'i ofrojë një familje, do të kishte interes për të madh për të marrë fëmijë në kujdestari? Po, mund të ketë dhe një efekt pervers, sepse ne nuk duam që të kthehet do të kthehet në biznes të familjes të marrin. Po sa po tham që po merr ama mekanizmi financiar, po merr një tipar qendror në. Vetëm me mekanizmin financiar, sigurisht që një familje për të marrë një fëmijë në kujdestari duhet të jetë aftë që të mbulohet nga kostot. Pra ky duhet kjo do të jetë logjika. Megjithatë ne nuk duhet ta kthejmë këtë që pritet do t'jap lekë dhe hajde merre këtë fëmijën. Nuk duhet të jetë kjo sepse megjithatë ne kemi 4 milionë lekë në muaj. Jo, pra jo, sepse ne mund t'i ofrojmë negative nëpër ato procedura, nëpër ato procedura po shkohet. Një ndër dakord që të ketë një sistem mbështetës, po, një sistem mbështetës, por nuk mund ta. Dhe në fakt të marrësh një fëmijë i cili kur je me tëndin dhe mund të kesh frikë që një veprim mund të interpretohet, në, ose ti mund të jesh duke e bërë gabim, s'duhet ta bësh nëse do ta mendoje shumë mirë. Imagjinoje me fëmijë të tjerë me të cilët mund të hysh edhe në probleme të cilat janë probleme ligjore, si rjedhoje një interpretim. Jo, po se do mendosh shumë frikra, po do ta strukturosh procesin, po. Atëherë, cili është modeli anglosakson që u diskutuam? Është që ti do japësh incentiva. Tani, mos ta mbështesësh vetëm tek çështja financiare, jam pro shumë edhe unë, po më kujton në psikologji sporti kur kemi bërë dikur që atëherë është më mirë ti motivosh së brendshmi sportistës, më të japësh miliona se atëherë do të punojnë më keq. Nuk po diskutojmë tjetër vetëm mekanizmi financiar, por nëse themi që nuk ka informacion, që njerëzit nuk afrohen, që nuk ka shumë kërkesa, që janë ata që shkojnë, ata që janë dhe këtu ata që shkojnë në kishë janë praktikantë. Do më dhënë që kanë një motiv religjoz. Po një pjesë e mirë që nuk shkojnë kish, i bjetë mos të qenë kohën fare për këtë histori. Pra, ka disa mekanizma të ndërthurur që të... Incentivat në vëndet të ndryshme janë të ndryshme, që nga mënyra se si ti merë shërbimet të cilat kanë të bëjnë me shëndetin, që nga mbulesat të tjera, do me thënë shërbimet të cilat ti mund t'i marrësh në qovë se merrësh me njëritin e fëmijës, apo të një fëmijë i cili ka probleme, apo të një në varësi të situatës, ti do të kesh disa incentiva. Do bëjmë një sqarim edhe një herë. Aktualisht nuk i ofron ofron vetëm atë 19 mijë lekë. Shërbimi kujdestari sepse do shumë më tepër monitorim se sa një proces institucion, sa një qendër rezidencial. Pra, nuk mund të themi vetëm që kosto është shumë e ulët, pra ai deri në kosto. Vlera për individin është më e madhe, vlera për fëmijën është më e madhe. Mos më kuptoni, un jam pro kësaj gjëje. Dua të them vetëm që jo sepse ndodhi, pra identifikuam një problem në institucion, dhe hajde tani se ky modeli tjetër që ka perfekt. Ky modeli tjetër ka problemet e tij. Për atë histori, domethënë vetëm diçka të rrjetet sociale gjatë kësaj periudhe janë çarë me histori të tmerrshme të atyre që kanë qenë atyre që kanë qenë institucione më përpara, që si janë sot më, por tani kanë dalë dhe po tregojnë se çka kanë hequr ata kur kanë qenë institucione. Kjo është gjëra e medaljes. Ana tjetër e medaljes është dalë që thua ti. Për shembull ti ke janë çar rrjetet sociale me histori të fëmijëve që janë rritur në familje kujdestare, një familje që ka marrë mbi 17-18 fëmijë, të gjithë të abuzuar nga vetëm një familje vetme, ëh, dhe janë bërë filma, janë bërë dokumentar. Aty është me lek. Aty është shërbim punësimi, domethënë që nëna kujdestare paguhet, merr një rrog dhe është nën kujdestare
i shënohet dhe në përsigurime, në vjedhërsi pune. Dhe pikërisht në një sistem ku shihet si punësimi nënave kujdestare, kemi këtë çedencë. Po ka dhe arsye të tjera pse ka atje. Po sigurisht, po duhet të them se një moment sepse po e godasim një sistem. Ka shumë kujdes. Po godasim duhet ndërtuar mirë, se nuk po godasim një sistem që nuk e kemi ngritur akoma. Që do thotë që meqense kemi eksperiencën negative nga institucionet që duhet të kishim mbyll kohën përpara, ka edhe eksperiencën në përgjithësisht pozitive me disa pikpyetje, me disa kritika që duhet i marrim parasysh. Ajo që do të shpjegojmë është e tillë që familja kujdestare nuk e zgjidh problemin e fëmijëve në Shqipëri. Në familje kujdestare, një jetë tjetër, po të shikojmë të gjitha studimet që janë bërë deri më sot, përfundojnë fëmijë që përgjithsisht janë me probleme. Dhe përndryshe, dhe këtë duhet ta kemi që mos e neglizhojmë. Ne po harrojmë atë që quhet familja biologjike. Nëse ne nuk fuqizojmë familjen biologjike, automatikisht nuk duhet zgjidh familja kujdestare të gjithë çështën e fëmijëve në Shqipëri. Dhe sot në Shqipëri, dhe këtë po mundosha të diskutoja pak të ndihma ekonomike. Ndihma ekonomike jepet për çdo familje ka apo nuk u ka fëmijë, po që jeton në kushte të ekstreme të varfërisë. Që do thotë, ajo që ne duhet të mendojmë dhe kritikat paktën që ne si zyrë kemi pas dhe kemi ende për ndihmën ekonomike është e tillë që ndihma ekonomike në Shqipëri është në nivel aq të ulët sa vet ligji nuk ai arrin qëllimin e tij përse është ndërtuar ligji, sepse ndihma ekonomike është lëmosh. Që do thot, në qofse, më thonë, bindja ime do të ishte që ndihma ekonomike të jepet në rastet më ekstreme, dhe ndërkohë ne duhet të nisim të mendojmë seriozisht dhe kjo do të ishte zgjidhja duke filluar që nga viti i ardhshëm, ajo që quhet ndihma për fëmijë. Ndihma për fëmijë e japin të gjitha shtetet dhe japin çdo familje, me thon drejtën, në Shqipëri mund ta bëjmë këtë konsensus me një tjetër që nuk ka nevojë ta marrin familjet e pasura, pavarësisht se është pak diskriminuese le të themi, por ta marrin ato familje që vërtet kanë nevojë për ndihmën për fëmijë. Ndihma për fëmijë çfarë thotë? Që një familje që është e pamundur nuk ka nevojë të shkojë te shërbimi social të thotë mbaj kalamonin ti se unë s'kam lek me mbajt kalamon me bukë, por do thotë që t'japim ndihmë të tillë që të sigurojë arsimin, të siguroj vesh mbathën e fëmijëve dhe siguroj ato që quhet mirëqenia minimume e fëmijës, jo maksimumi. Kështu që në qoftë se ka një skem që ne duhet ta mendojmë seriozisht, është hajde të krijojmë këto skem të re mbështetjes ekonomike. Ndihma ekonomike të reformohet siç po bëhet faktikisht, siç po reformohet dhe ajo të jetë lidhur me punësimin. Sot Europa Perëndimore ka një diskutim shumë të madh ku ne shqiptarët në Britani na bë deli e zezë, më thon drejtën. Pse? Sepse shkojnë të gjithë do thosh ato që janë njerëz të varfër, abuzojmë ndihmën ekonomike, ndërkohë që në fund të fundit ndihma ekonomike është për të thënë dhënë mundësi kur nuk ke as punë, as një lloj mundësie ekonomike, të shkosh të marrësh ndihmë minimum nga shteti jot që mund të vdesë për rrugën e gojës. Ajo që duhet ndodhë është sistem punësimi efektiv, sistem ndihme për fëmijën efektiv, dhe ndihma ekonomike do të ishte fundi i asaj që do të ishte i zgjidhjes. Absolutisht, reforma e ndihmës ekonomike është e pa zgjidhur me reformën e pa ndarë nga reforma e shërbimeve sociale. A ka proces të nisur në këtë gjë? Pa diskutim që ka, sërse modeli ri që ne po pilotojmë, këtë synon në radhë parë të kërcë një targetim më të mirë të varfërisë, dhe mbulim më të mirë familjeve të varfra me ndihmë ekonomike, dhe tjetra të rrisësh masën e ndihmës ekonomike. Dhe modeli që ne kemi pilotuar në 2 vjet ka dhënë këtë efekt, është rritur masa e ndihmës ekonomike, janë shtuar edhe disa incentiva të tipit që fëmijët që janë familjeve ndihmë ekonomike marrin një shtesë në pagesë për ndjekjen e shkollës dhe për vaksinimin e fëmijëve. Është e mjaftueshme? Jo. Është lidhur ngushtë me çështjen e punësimit. Të gjitha familjet që janë në ndihmën ekonomike trajtohen me prioritet, konsiderohen si prioritare nga zyrat e punës. Por sërish ngelet që nuk ngelet vetëm në çfarë incentiva ofron shteti, por në mbështetje me shërbime të tjera të këtyre familjeve, sepse ajo zonja që doli pak më parë në televizor dhe që nuk pranonte ofertën e punës, ajo ka nevojë edhe për një shërbim tjetër, që është një këshillim prindërimi. Dhe që është një tjetër tip shërbimi që dhe ky duhet ngrihet në nivelin vendor dhe që është pjesa e atij ligjit që unë thash që nuk ka ekzistuar ndonjëherë në Shqipëri dhe që i bashkangjitet edhe kësaj reformës së ndihmës ekonomike. Ju falenderoj për bisedën që zhvilluam, ju falenderoj juve që na ndoqët. Ju pafshim.